Një arsenal armësh dhe drogë është zbuluar nga policia e Fierit. Pas një pune hetimore një mujore, rezultoi se një 34 vjeçar shiste drogë dhe posedonte armë zjarri. Uniformat blu kapën në dalje të fshatit Suk të Roskovecit, Adjol Hadën. Në automjetin e tij u gjetën rreth një kilogram lëndë narkotike cannabis sativa, të ndarë në doza gati për shitje. Gjatë kontrollit të banesës dhe të lokalit në pronësi të tij dhe babait të 34 vjeçarit, shërbimet e policisë kanë gjetur 17.6 kilogram lëndë të dyshuar narkotike cannabis sativa, e përpunuar dhe e ndarë në doza gati për shitje, dy armë zjarri pistoletë, dy armë zjarri automatik, dy granata luftarake, 1110 fishekë luftarakë të kalibrave të ndryshëm, dy aparate celular dhe një motomjet, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Pas këtij kontrolli u arrestua edhe babai i 34 vjeçarit, Asqeri Hada. Babë e bir akuzohen për prodhimi dhe shitja e narkotikëve dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe municionit.